Sie sind die Juve, ihr fallen drei Barca Marseille, wir kennen nach dem Respektuar, wir haben ein Duai, Allah auf Putin gehört, ihr schwören. Du kennst was da, schon die Präsidenten, mit dem Partner, die zwei Kriterien, die Geschirrige, die Kassan Jamie, Haji Kemal Rushini, die Ziele, die dann ein dieser Detail, der Rest der Touristen, der Team in der Kassan Jamie. Oder? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي تندروان برميشون أورشالي موترا إدريزر Diasporë e zetëshme, Hoxhalla e Miftelejë, antar të këshillit aktual dhe atyre inicius, Hafez Efendi Mehas Alia Gjesish, kryetar i kënaqësisë në Zvicër, Hoxhë ndërruar Magjistër Rehan Efendi Nezili, me tjerë dhe Hoxhalla të tjerë ka që i njohë dhe nuk i njohë, por gjithve ju përshëndes. Më pastaj, një përshëndetje më të veçantë për miftiun, profesor doktor Qanil Besimin, personi im janë administrativ e konsultativ, i cili në vendima, i cili në çdo kohë ishte në dispozicion për gjërat të çështjet më matore dhe vendimase. Shkëgjësia e muaj, Rais Uleman, Hafez Shakir Efendi Fetau, ju përgëzojmë për postin e marrë në momentet të duhura, se zdo kur, hapa tuaj pohetohen në të mirë të imetit, urojmë që të kemi shëndet në realizimin e sinimeve dhe ambicive tuaja si vjetar i Bashkësi Federale Islame të Republikës Maqedonisë së Veriut. Më lejoni që në emër të bashkëvendasëve të mi, antarëve të këshillit të xhamis dhe atyre inicius, imamlerëve të xhamis, dhe sigurisht edhe në emrin tim personal, të ju uroj një mirësali të ngrohtë në këtë takim tonin të sotit, ku po e bëjmë hapin solimin e të xhamis, duke i përshëndetur me fjalën më përsosur të kësaj dhe botës sa më shumë. Esselamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Paqja, mëshira dhe begatit Allahu që lëshanu mu qofshin mbi të gjithë ju të nderuar. Pikë spari e falenderoj Allahun fuqiplot që ne mundësoj takimin tonë në këtë vend, në këtë event kontemplot. Gjithsesi falenderoj antarët e shpinicilës dhe bashkëvendasit e mi të fshajtë orash për mundësin dhe besimin që ma dhanë që unë sot të flasë në mërë të tyre. Sa është parë e madhe, në anën tjetër është edhe një privilegj për mua. Falenderoj gjithë mësafirët për kohën tuaj të shtrej që keni dhamë në kasë për ne të randeroni, por në dhe që anti mësafirët special nga gjitha vise, to katona autoktone, Shkupje, Pumanova, Gostivarje, Kërçova, Prizrenje, Shkodra, Struga, Tetova, Preševa e Kosova, Zoti u bekoft. Në përdënim mandat e kështë nëjësues dhe në mëftirinë e Tetovës, duke respektuar agendën e stëndarkuar të tyre, mund të cekli se ndroshta datën e hapë e sëmene e kemi shpejtu paksa, por ama duke dashur që të shqyëzën kohën e Bajrami, ku prezenca në njërtave do të ishte mëjën evidente u përcaktuar për këtë të sotit. E di që nuk mund ju konfirmoj 100% të gjithë, por besoj se pjesë të dërmëse janë këtu. Me që këtu i shofë prezent janë shumë gjallarë që ndoshta s'pari hendja në orash, dhe është në pikat shkur të ratë, sa do pak të informoj se ku është orasha dhe qka është orasha. Shtati Orash i takon komunës e Vënosit dhe në mërën diku në 150 shtëpi. I urojm një mirë se ardhje zemrës miftiut të Preshevës, të Lëbinën Preshevës, Magjistër Ragni Destanit, tashma i njohër në treva tona edhe në aktivitetet e tia që ndërmerë edhe në përfaqet sociale, sigurisht që i ndëgju. I dëshërëm edhe në mësjarëve, Zotë Jubekov, fa ndetë qëmë.
Edhe një herë fshati Orashi takon komunën e Bunovsit, ndërmjet të kurat 150 shtëpi me banor të 1500 banor në Pili Taman, mos më nxirri për fjalë. Njëci ndër fshatrat nga më të vjetër të kësaj ane, duke e pasur në dishmëri e ngusht me kalan e mirë njërë pilire të Nicës. Orashën e ka favorizua minjera apo madeni, si kanë thamë të para tanë, kur kanë shkuar Orashërit në pazar dhe tutovës, ju kanë bandë vend special, duke thonë se vinë bërë gjithë. Po ashtë të pitë, Orashërit e ka edhe në të tovës, të cilët kanë një gjendje të mërkushme në gjithë sfera. Si që të punë, edhe Orashën pjesë atë dhe mëse, ja kanë më sigur vetë. Pashku më latë të ndërruar, vetë bajmend që në përpen të kujgjeni me ne tani, ka patur një gjami me kullën shtëpije me minare, një me temi cili më vonë u shëndru në shkohë, dhe një shqitore të vogërë. Gjami në fjarë e shkatëroj fatkesit vetëtima, edhe atëherë gjami a farë babalarve të anë u rëndëtua për një sezon të vitit. Në vitit 1970, gjami a u rëshuar në mërdali. Ideja për të bërë të shkanë gjami ka qenë gjithmonë prezente, s'pari farë aktivitetve të anë, ishte ideja dhe iniciativa për në vitit. E më pasaj përsaktuam për gjami të re dhe besoj se nuk e një galuam. Gjamia e vjetër kishte kushte për të falur duke hi dhe dalë. Mirë po, tash me kushte që osan gjamia e re, hiim dhe duhet të ndalim. Të ndalim dhe të bëjmë plane dhe koncepte se si të arim sinimin tonë duke fabrizu me klebin formule në nëvë, formule në grave, që të bëjmë këtë tempo multifunksional. Sa i përket në barvajtjes dhe punime në gjami, zdo shiroj të iman nga koha dhe do të jala fjallin gjamis që ajo me kënari e saj të flasë dhe të shmoj vetë. Katër punojt e ndenë gjami, si avdia dhe shatërbani një improvizuës, regalit për raftet të brendshme për të kucut, raftet për bibliotek, besoj se ndërko sa më të shpejt edhe këto bështë të këndoj kompjuterin në shahodat. Ndërko kemi ndërkor objektin të varezat, i cili posedon garash, për veturin e bati të konformane, dillo më përdejse, njëra për mjetet e hapje së pareve, kërë të kemi rezervë si ponisa dhe qefin, tjetëra hapsirë posedon kushte të një busohane si pas nevojës. Pa e zgjatë në mëtej, do shkojnë në fandërinë, shkurë të shumë, edhe një fandërë Allah në Gjellana, që ne mundësoj që kjo gjami të ndërtohet në kohë rekordi brenda një viti. Fandërëj të donatorët ekstern dhe intern, me mundësit e tyre që kanë kontribu në format të ndryshme, organizative, menaxhuese, administrative, teknike, mjetë financiare, për krahje stimuluse morale, urime dhe për hajë në qofsh të gjithë dhe gjamia e rejë. Falenderit shumë për momentin dhe kërkoj ndjesë për ndonjë rëshim pa dashje. Wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. E falenderojmë kryetarin e këshillit të gjamis, Haxhi Gjamari Hoshinin, i cili na dha disa detaje shumë të rëndësishme në lidhje me historinë e kësaj gjamie. Gjithashtu kam dhënë që ta përshëndes edhe mbështimin e kryeshefës, një kohësisht edhe kryetarin me Meçlisit të Bashkisë së Islame në Gujanas, Magjistër Ragmi Efendi Destan. Të ndëruar në gjemat, tani për fjallë përshëndetëse, ftojmë mbështimin tonë, që një e vendi në sinë. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على رسولنا محمد وآله وصحبه أجمعين شومي دروري كريتار إبرسيس فتار إسلامي كنا فندي طول رئيس العلماء حاجي حفيظ شاكر افندي فتار i nërori mufti i preshens që në ka nëruar me prezencën e ti duke marrë një rrugë më të largët dhe goxha të ngarkuar të komunikacionit i nërori Ragmi Efendi Destan i ndëroni kryetar i komunitetit musliman shqiptar në Zvicër, Hafiz i ndëruar, Hafiz me asë të di, Alia.
i ndërojnë mufti, i muftinis, së bashkisë këtare islame të Gostivarit, së Bahudin, e Fendi Zedeli. I ndërojnë mufti, i muftinis së Shtipit, gjegjesisht, i pjesës lindore të Maqedonisë, së Veriut, Nasir Efendi, Recep, i nëruar i protekan, i fakultetit të shkencëve islame, këtu të këte në Maqedoni, në Shkup, profesor i, profesor doktor Muad Efendi Agush, muftiu im dhe ini, muftiu i ndëruar para prak, Ali Fikri Efendi Esad. Shumë i ndëruar i kryetari Këshillit Iniciativ në ndërtimin e kësaj xhamie, Haxhi Qemal Rushiti, të ndëruar hoxhallar të rinj që shërbejnë, ka shërbyrë dhe do shërbejnë në këtë xhami, të nderuar të gjithë antarë të Këshillit Iniciativ, Këshillit Xhamis dhe xhamat i kësaj xhamie këtu në fshatin Orash, të nderuar kolegë nga Riaseti, nga Muftinia, hoxhallar tanë të respektuar nga diaspora, hoxhallar nga rethi, nga xhamit tona, të muftinisë të Tovës dhe më gjërë, të nderuar mysafirë, miqë, shokë, dhe ajo që është edhe më rëndësishmja, të nderuar donatorë, investitorë, që jeni këtu sot prezent, por që në njërin të kjo është dhe mundësia që të jetë këtu, të cilët me kontributin e tyre e kanë ndërtuar këtë xhami, e kanë bërë këtë objekt kaq të bukur, dhe që ne sot të përjetojmë këto emocione tona, më lejoni që të gjithëve të ju përshëndes. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Paqja, mëshira, rahmetin e bereqetin Allahu Dhulxhelal qoftë mbi ju, qoftë mbi ne, kudo që të jemi dhe kur do që të jetë. Të nderuar, ne si musliman kudo që jemi, por ne këtu në muftirin tonë, pasi që çdo hoç, çdo xhamat, çdo mufti, rejsën e maja pa dyshim, por u flasë për të kompetencat e mija, që po përjetojmë një ditë, dua hapje, një ditë, dua hizi, një ditë, hapje xhamin, sot jemi këtu, nesë në hapje me jemi në qëllopek të ri, në qëndi jemi në hapje të xhamis në rasadisht, dje par dje ose në paramijane, ca ditë që kemi gjenë në dovatë në vishme, kjo është një element shumë i rëndësishëm nga shumë të mirat të tjera që të falenderojmë, të i bëjmë hamd Allahun Gjellëshanu dhe Gjellëgjellarë për të të mira që në jetë në i kadam. Por, falenderimi që i takon Allahun Gjellëgjellarë që në i kadam të të mira të s'ka pëshim. Por ja që Allahun Gjellëgjellarë këtë të mira neve në jetë përmes njerëzve të mirë. Që të ketë një dua hizi dhe një hatme, duhet të kemi hoqë të mirë dhe gjëmatë familjarë të mirë. Që të kemi një gjami të reje të përrojmë, duhet të kemi gjëmatë shumë të mirë, investitorë shumë të mirë, hoqëllarë të mirë dhe këshilla shumë të mirë të gjamime, qoftë iniciativ, qoftë këshilla ekzekutiv të realizimit të vendimeve të marrë. Për gjithë to, që
qenë nuk na mungon. As hoxhallarët e mi, as këshillat e mi, por s'na ka munguar, nuk na mungon, dhe s'kam dyshim se s'do të mungoj asnjëherë. Edhe njeriu, xhamati i mirë, investitori i mirë, njeriu ynë këtyre projeve, kudo që është gjinë, kudo që ka punuar, kudo që ka vepruar, ai asnjëherë nuk ka menduar që t'jetë i shkëputur nga vetminja e tij. Prandaj, duke falendëruar Allahun Xhelal, e lutem që çdo donator, çdo investitor me para, me ide, me plan, me mund, me angazhim, që ka kontribuar në çdo të mirë në këtë qirë, e sidomos në këtë bukuroshe të fshatit Borash. Allahu t'i jetë shëndet, bereqet, muhabbet, ati personalisht, familjes e ti, rreti dhe vendi ku jeton, ku do që të qirë, Allahu t'i Xhelal t'a nderoj, dhe Zoti që t'na takoj, edhe në të ardhme, ku do që të jemi dhe ku do që të jetë, vetëm përbun, qëllime, një jetë dhe vetëm të mira. Allahu ju nderoj, Allahu ju gëzof, për hajë kjo xhami dhe Allahu Xhelal dhash që gjithmonë të takohemi për punë të hajë. Velhamdulillahi Rabbil Alamin. Falenderoj muftimin tonë të nderuar, që në fundin e semit për fjalën e tij për shëndetse, lutim Allahun në fundin plot që të jemi shëndet dhe të gjithë të mira. Të nderuar xhamat, neve në kanë respektuar sot edhe muftiu i preshevës, ftojmë që ta marrim një fjalë për shëndetse. Bismillahirrahmanirrahim. Falenderimet tuaj i takojnë Allahun që të shanu për gjithë ato të mira që jemi këtu. Ndëruari kryetari përshqisi samë të të qëndonis rejisi qëtire të një të talë, pastaj muftiu të tolës që një të ndiu, dhe të gjithë ju të tjerë, u shumit sa praje një kolegë, një hoxhallarë, në shumë studimesh, dhe është një knashti e veçanë që gjendë në këtu. Sigurisht se isha shumë i privilegjuar kur mora një ftesë për të qenë prezent në hapet e kësaj xhamie, për të takuar pra edhe me raiset e ndi, po edhe me qaniun, muftiun e të tolës, po gjithashtu edhe nga që që mali që kemi një muhabet të herë shumë të disa viteve në diaspor kër shkojmë atje. Gjithashtu pra edhe ju të gjithë xhamat, për dhe ju media dhe të tjerë, në emër të muftinisë luminës e preshevës dhe ati hoxhallarëve, shumë të tjerë që kishin dëshirë të jenë prezent sot këto, por duke e ditë se në profet duhet i kon 3 orë me pritë për me hyrë në Maqedoni, atëherë edhe angazhimin që keshin, unë, si thua që të rrezikova, ashtu po presë, një partizpin dorë do t'i marë, edhe do të qëndroj deri sa të kalojmë. Ashtu do të bëhë falënderë, pra i përshëndesim, i urojmë hapjen e kësaj xhamie kaq të bukur. Allah është përbleft të gjithë kontribuesit. Kontributi në banësi shumë shkurt i ka 3 faktorë, e ka faktorin fizik, e ka faktorin material, edhe e ka faktorin shiluz. Fjallë, qoftë dhe me heqtje. Këto 3 faktorë kanë ndikue që ky rezultat të jetë aty ku është. Mjafton që poj hajdojë shpesh në treva tona kër hapën xhamin, po në shqiptarë shumë i kemi qenë në hazër në qyshë. E që ka po dhu o është, pa i përkontribojsh me marru xhamin, kjo e një sëmë për i gjithon një kuqan në qëra, edhe të vjetë do në fund mu i hazër parë. E ki kontribu për një xhamin, të ashtë se va për din hazër parë. Te e kja me sa funksionon, shpresoj që këto neve të navi me hazër. Allah që rëshanë është të vjetirve, Zotë i ndërofë të gjithë ta që e bon sebe të jenë me situet, të ndjenë dhe të ndaj bashkë me ju këtë nërësi, gjithës e si edhe një që gjemani si iniciator, pra edhe me gjithat kolektive në vetë që kam punu, Allah që rëshanë është të vjetë të gjithë, falem dhe shumë, Zotë i ndërofë, u alhamdulillahi, u alhamdulillahi.
Ju falenderit juve, mjeftin dhe ruar, ju falenderit edhe një herë që nga kemi respektuar, nga nga tua i Zoti ju shpërndet, të ndëruar gjemant, neve sot gjithashtu nga ka respektuar nga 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 ti edhe kryetari komunitetit muslimat shqiptar dhe Svicar, a fost në aset e një Alija. Pëtojmë për fjarë për shëndetës. A'udhu billahi min ash-shaytani rajim, bismillahi rrahmani rrahim, خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا صدق الله العظيم الله مدروع أن القرآن فهم الأرثات أتجو وكبذان نير مبايني مكوهر إذا تجوني رسبكتون نأمة كومنتين المسلمان شبتار من سويسر نأمة تيبي راسبار يوروي برتبيت الله duke ja uruar bashkësisë fetare islame në Republikën e Maqedonisë së Veriut, në krye me Rejisul Uleman, Haxhi Shetira Efendi Fetar, pastaj muftenisë të tokës në krye me muftiun Gjali Efendi Nesimi, dhe imamlarëve gjematit të fshatit Korash, në krye me këshillin i lëcuës, këshillin e gjamis, dhe në mënirë të veçantë, po e bëjmë për hajër, edhe vetë kryetarit të këshillit iniciues Haxhi Qemal Rushim. Vëllezër të nderuar, hoxhallar, profesor, miq, miftiu i nderuar bëri një përshëndetje perfekte që nuk dua më të gjetë zgjatur në këtë drejtim. Ai sigurisht në emër të gjithëve ju ka përshëndetur me emra. Dua një mesazh dhe një porosi të shkurtër të jap këtë rast, sepse të ndërtosh sot një Beitullah, një shtëpi të Zotit, një xhami, në fshat, në qytet, në diasporë, kudo që të jetë, ka një rëndësi dhe peshë të veçantë. Të ndërtosh sot një xhami, edhe pse ne shpesh sulmohemi ose ngacmohemi, pse duhet të ndërtohet xhami, kur kemi nevoja të tjera. Sigurisht ne kemi shumë nevoja të tjera, por nuk mund ta anashkalojmë nevojën e xhamisë. Të ndërtosh xhami sot, dhe për të ka nevojë, si i vjetri, si i ri, si ai bujku, si ai profesori, si të gjithë. Prandaj nevoja është e madhe, sepse xhamia neve na rrjedh me historinë, na rrjedh me Ademin alejhiselam, me babën e njerëzimit. Pastaj xhamia është bereqet, sepse jo vetëm se njerëzit përfitojnë nga bekatit e saj, por përfiton edhe druri që është, edhe shtëpia që është, edhe lumi që është, edhe natyra, edhe çdo gjë që është. Nga xhamia ne marrim udhëzim, në xhami e mësojmë nga kemi ardhur, pse jemi sot, dhe nga do të shkojmë. Nga xhamia ne marrim udhëzimin dhe hidhetin më të mirë. Prandaj kupolat e xhamisë janë të shenjtat tona, minaret e xhamisë janë dritat tona, mihrabet e xhamive janë buroja tona. Prandaj ne pa xhami nuk mund të jetojmë. Ju qoftë për hajër e inshallah deri kiamet të ekzistojmë. Kjo është xhami, por edhe nëse bëhet renovim, të deri i saj të vazhdojë më të qetë. Dhe të jetë një kujtim i mirë për ju që jeni gjallë, edhe inshallah një udhëzim i sigurt për ata që të vinë pas. Allahu e pranon si një vepër të mirë, edhe qoftë keni urim edhe një vepër e mirë përpara bajramit, edhe gëzimi më i madh i fshatarëve të Orashës, kjo është xhami ditën e bajramit. Inshallah zoti për herë, ju falenderoj shumë për fjalën zoti Razif. Me falendrojnë Hoxhën tonë të ndërruar për të fjallë kaqë të bukurë. E lusim Allah më fuqin plohë që të jetë shëndet, të jetë të gjatë dhe jetë të nuk të nëshallë. Të ndërruar të pranishëm të respektuar në gjëmat, neve sot me prezencën e ti në kanë ndërruar edhe kryetari pasis vetare islame në Republikën e Maqedonisë së Veriut, Rejisul Ulema Haxhi Hafiz Shakir Efendi Fetari. Ftojmë që ta merr fjalën në rast. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladhi amarna bi binai baytillah. Alhamdulillahi alladhi khassasa bi imarati al-masajid liman amana billah. والصلاة والسلام على رسولنا محمد الذي وعد بيتا في الجنة لمن
وعلى آله وأصحابه الذين كانوا يقومون ببناء الله. أما بعد، فيا عباد الله، يقول الله عز وجل في محكم كتابه العزيز: أستعيذ بالله، بسم الله الرحمن الرحيم: لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه، فيه رجال يحبون أن يتطهروا، والله يحب المطهرين، صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم في حديثه الشريف: أحب البلاد إلى الله مساجدها، صدق رسول الله فيما قال أو كما قال. الدرور المفتي المفتي نيس سكر توماس بروفيسور دكتور تشامي افندي نسيني me bashkëmtor e juaj. I nderuari mufti i preshevës dhe Bujanovci, Haxhi Ragmi Efendi Desan, shumë i nderuar dhe i dashur i kryetar i komunitetit musliman shqiptar në Zvicër, Haxhi Hafiz me has e pendi Alia, të ndëruar dy muftin i Kosovare dhe i Shqipit, Sabaudin e pendi Zendeli dhe Nasir e pendi Recepi, i ndëruar i mufti para prak Haxhi Ali Fekri e pendi Esati, i ndëruar i prodekan i Fakultetit të Shkencave Islam, profesor doktor Muaz Efendi Agushi, të ndëruar drejtor të sektorëve të Bashkisë Fetare Islame, shefi kabineti, në veçanti i ndëruar i kryetar i Këshillit Iniciativ për Ndryshje, një aktivist i madh i jetës fetare dhe kombëtare, Haxhi Qamin Rushiti, shumë të dashur dhe të respektuar, ju që jeni drejtë së drejti në linjën e shpjegimit të Islamit, ulema Islam, vëllezër të dashur besimtarë të fshatit Korashi, shumë të dashur pashtet vetanë, që veproni dhe jetoni në vende të ndryshme të Europës, duke pasur primare çështjen e besimit tonë dhe kombet tonë, më lejoni që përzemërsisht në këtë ditë të madhe për të gjithë ne, ju përshëndes me përshëndetjen Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, paqja, mëshira dhe beqatia të madhe Zot qofshin me të gjithë. Po se e parë xhamin, formën e jashtme dhe hyrje në xhami, mbeta shumë i gëzuar dhe krenar. Dhe sa shumë i madhe Zot, ti të falenderoj. Sepse kjo vepër ka qenë e bukur dhe e përkryer, tregon se tashmë si popull musliman kemi njerëzit që nuk e kursejnë pasurinë e tyre për vepra madhore. Kemi inxhinierë, arkitektë, të cilët dinë të qëndisin kështu bukuroshë. Dhe më në fund, doja t'i them këto fjalë. Unë e di se kanë folur këta burra, këtu që kanë dërtuar këtë bukuroshë, ama, ne që folëm kemi obligim
sepse i madhi Zot thot wa amma bi ni'met rabbika fa hadith. Për të mirat e mia që va kam dhënë juve njerëzve, flitni, inspironi njerëzve, tregojni njerëzve të bukurën, të mirën, atë që është e dobishme për besimtarët, për islamin dhe muslimanët në përgjithësi. Këtu sot dëshmova dhe u dëshmova në fakte se fjala e Zotit rijalun sadaku ma ahadu wa alej. Burrat të vërtet janë ata të cilët kryen të gjitha emanetet që ja kanë premtuar Allahu të fuqiplot. Këta janë burrat që nuk e përsejt pasurin e tyre, mendjen e tyre, vetën e vetën të vinë deri të një vepër kaq madhore si që është kjo xhami e bukur sot në fshatin Orazh. Andaj vëllezër të dashur, besimtarë të nderuar, sa e rëndësishme është xhamia për një vend dhe një popull, këtë e ka vërtetuar Muhamedi alejhi selam. 14 ditë që ndroi në vendin Kuba, i lodhur, i rastapitur, i mërzitur, e dinte se shumë shpejt do kaloj në Medinë. As 14 ditë nuk deshti të rri pa xhami. Ndër të xhamin e Kubas, që na dha porosi se vendi ku do të banosh dhe do të qëndrosh është i shkret, është i humbur pa xhami. Dhe në momentin kur tërtojmë xhami, jemi lidhur me Allahun fuqiplot. Dhe xhamia e ka emrin Bej min Bujutilla. A ka emër më të madh se kjo? Një shtëpi nga shtëpia e Allahut fuqiplot. Nuk thot shtëpi e Orazhit, nuk thot shtëpi e bashkisë islame, nuk thot shtëpi e besimtarëve. Thot Bej min Bujutilla. Shtëpi, një shtëpi e Allahut fuqiplot. Për këtë çka xhamia është e shenjtë. Xhamin në përgjithësi më duken si bija të një nane të madhe. Kudo në botë më duken si bija të një nane të madhe. Të lidhura në katër anët e botës, drejt një rrugë të largë, të lidhur me zemër, me iman. E ajo nane e madhe është qabja në Mesjidi Haram. Andaj çdo një xhami ka për qëllim të na lidhë me nënën e madhe, nënën që e ka burimin dhe ndërtimin prej para Ademit alejhi selam, që ndërtoi Ibrahimin i madh, pejgamberi i Zotit, me Ismailin alejhi salatu vesselam. Ajo xhami inspiron të gjithë neve që të kemi xhami të bukur si që xhamia e Qabes Mesjidi Haram. Andaj çdo duhet ta kuptojmë dërtimin e kësaj xhamie. Xhamia definon konceptet kryesore të jetës njerëzore, jo vetëm besimtarë, të gjithë njerëzve në botë, pa marrë pa sysh ideologjinë, besimin. Xhamia definon besimin në një Zot. Besim. Po a ka sferë në botë që nuk ka besim, religion? Sociologët e dinë më së miri. Religioni është vlera më aktuale në botën moderne. Ata që nuk lezojnë, nuk indohën me ta, që nuk lezojnë, që nuk hlumëtojnë, që nuk angazhojnë të njojnë botër,
edhe më t'i e ka t'gjel dhe thonë, e që ka në t'gjel. Gjamia besimi sot është vlera më e madhe, o të rogë. Në gjami definohet besimi në një zot. Në gjami definohet vlera që e bën njëri u njëri, me nuk qina jo nuk është njëri, është morali. Sepse i madhi pejgamber i përditi botës, inna ma bu'ithu li utemme me mekarim al akhlaq. Janë i dërguar që të plotësoj normat e morali. Për moral, njëriu nuk është njëri. Dallimi mes njëriu dhe krijesave tjera nuk është se njëriu hec me dy kampe të tjera me katër këmbë ose me gjashtë këmbë. Dallimi i njeriu dhe krijesave tjera, ngritja që është bërë nga shkaku se ka vetdije mbi zot dhe ka vetdije se duhet të ndryshoj botën, treta saj që është e mirë dhe morale. Islami, xhamia, definoj barazin njërzore para 1400 vjetësh, kur një pjesë të ngjyrës tjetër i thonim, se janë në nivelin e shtatës. Islami dhe xhamia barazuan mashkullin dhe femrën, se janë krijesa të pandashme njëra me tjetër. Xhamia definoi shejtrinë e shkencës, dijes, ulumtimin, analizat dhe i tregoi njerëzimit se pa dije nuk ka zhvillim, as të besimit, e asë të diçka tjetë. Xhamia e dha definicionin më të bukur të dashurisë ndaj kombit dhe vatanit. Dhe shumë sende tjera. Dhe tri decenjeve të fundit në praktik u vërtetuar se kush janë xhamin për u vunë në shërbim total të çështës kombëtare të popullit tonë dhe më gjërë. Andaj, sot jemi këtu për një vepër të madhe që quhet xhami. E Kurani famla e definon, xhamit janë vendet që ndërtohen, që themelohen, aty ku njeriu duhet vërtet të pastrohet fizikisht dhe shpirtërisht, të respektohet e di në nivelin më të lartë. Nuk dëshiroj që të pasqasë në tepër, po janë që doja t'i them disa fjallë. Mirë po janë sot muftini e këndëruar kryetari komunitetit musliman shqiptar, Haxhi Mehas Efendi Alia, bashkë me shumë kolegë tjerë, ulema islam, të cilët atje në qërësi katedrat e tyre, janë total në shërbim të kombit tonë, të popullit tonë, dhe kanë dy parime. Mos harojnë besimin e tyre, dhe mos harojnë kombin dhe batanin e tyre. Dhe ja kanë arritur qëllimin. Dhe kur më pyesin, e kush i bën këta xhami dhe këta objekte këtu, e kush mendon i kush, i bëjnë bashkëdhjetarët tanë, që janë dhe të Evropën, me aktivitetin e tyre duke ju sen. Vërtet, këtu kemi arritur një nivel të lartë komoditetin tonë, por nuk guxoni të harroni vatanin, duhet të investoni atje, sepse atje bëhen përpjekja për të gjenë popull autokton dhe për të mbajtë flamurin e islamit dhe kombit tonë në përgjësi. Dhe aktivisti tjetër, si që është Haxhi Kemal Pushi, për të cilin kam dëgjuar për aktivitetin e ti bashkë me bashkëdhjetarët tjerë, i palonëshëm në çdo sferë, dhe unë e pyeta muftiu, a be shumë bukur ka fundi i lidhi do fjalë, ki më tha është edhe poetë. Andaj falenderoj shumë Haxhi Kemalin, bashkë me të gjithë shokët dhe kolegët, bashkë me bashkëndetarët e ti, se edhe Kemali edhe unë edhe muftiu e ndihmë se vetë së në bënë kur gjatë, asë një hapë së në vizit, pa shokë e dashamirë.
Andaj, Allahu fuqiplot t'i shpërblej të gjithë ata që nuk e kursyen as mundin e tyre, as jetën e tyre, as pasurinë e tyre, për të vërtetuar në praktik se e duan xhamin, e duan besimin, e duan vendlinjen e tyre. Ne që jemi këtu jemi këso shumë. A i vetë thonë këta që jetojnë atje, se nuk janë trefish ma të dhumë të sene. Ashtu e vitjemi. E ti se këta janë gëzuar, sepse këta e ti më mirë shka do më thotë vada, shka do më thotë atële, shka do më thotë dhe lini. Zotë i bekoftë, unë dhe njëherë, të është edhe një hoqë, banë shakame. Këta vepra që i bëmë këtë që e tha muftiju, për shdo ditë ke hapje gjaminë të tovë, shkupe me gjërë, për shdo ditë ke hapje, për shdo ditë ke hitë, për shdo ditë ke në tërdit të koncepte me islam. Unë jam shumë optimist. Ma merë media se në ditën e kja media të i madhe zotë, do të thotë, ku jenë ata të Balkanit, dhe të vina për me e këtu. Sepse atë e ka qenë thonë, atë që këmbrohet islam, atë e që ja kanë të Balkanit dhe Europës islamit, ata le të mbin afër hijes time. Inshallah, ta'ala, do t'jemi për e tim. Shumë falenderës, Zotë ju beko, Zotë ju dash do të mirë, dinja një sen, se rjasen një pasis islamit me tjirë mufti. Kemi vendosu, besa besi, që ne t'jemi shërbëton, shërbëton të popullit tonë, ku do që është, ku do që gjitet, ku do që ka nevojë. Por edhe ne kërkëm që t'jemi shërbim njëri tjetëri. Andaj, jemi me të gjithë ju, me populatën muslima, sepse ku ka maratëlëk, e ndërton besimtarin bashkarisht, koordinim me muftiju, po se po, e ne me ka thiri këtu, ne t'flasim dhe t'jemi krena me vepa të tjetëri. Dhe të ma Allahu di, t'ish përdej këta bura, këta njërës, dhe këta aktivisë. Zoti ju dhash do të mirë, Allah ju shpërbleft. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ne falendrojmë kryetarin e pasinë Svetare Islame, Republikën e Maqedonisë së Veriut, Reisu Leleman Haji Hafiz Shakire Fendi Fetajn, për fjallën e ti të rastit, e lusim Allahu fuqin frot që të shpërbejnë në mira në ti, inshallah. Të ndëruar gjëmat, tani jemi në momentet ku të bëhen ndarjet e mirënjohjeve për donatorët të cilët kanë kontribuar për ndërtimin e kësaj xhamie. Unë ftoj edhe njëherë kryetarin, ftoj muftin tonë që të bëjmë ndarje e mirënjohjeve. Ftoj Haxhi Gajur Halili nga fshati Dobrosh që të pranon mirënjohjen nga kryetarin. Me qenë se kërkoj në ndjejës, rëngoj në ndjejës, sepse mirë njohje të kemi i dimë se kushen personat. Haxhi Gajuri është nga fshati Dobrosh që ka investu këtu për instalimin e ruinës dhe i mërcogit. Me qenë se Haxhi Gajuri vetë nuk është prezent, por plus nësër dikush nga familjarët ose dikush nga Danimarka, a jetonë në Danimark, por është në Dobrosh. Dvije të amare mirë njohje. A ka dikush ose osma nëse kush është të ju? Ftojmë zotri Bedri Imani. Bedri Imani është ai investitor që ka rënë në minarën, e ka financuar rinovimin e minarës. Lusim plajnë ati duke të anuare me njohja. Ftojmë Haxhi Zain Arifin që të pranon në minu. Haxhi Zain është aktivist, ka qenë aktivist gjithmonë dhe tjetë, a i ka bëjë investimin e lustim të matë të gjamis. Allah është përdej. Ftojmë pranarin e hidrotermika në Gostival. Sa duket
Haxhi Buja. Haxhi Bujamini është gjithashtu një aktivist dalluar në gjitha sferat, është nga Tegervile në tjafër Hoxhës Rehanit, po në rrasë pranon Hoxha Rehan të dërzemati, është nga fshatë gjepqisht, a i ka qenë iniciator për furnizimin e organizimit të bakët të gjamis që e mëllu gjamia në bakën. Nësë të nëmë Hoxha e ka më afrë të dërzemati. Në ratë, Gazi Trans, fshati Livadi, Struk. Gazi Trans është ai që ka transportuar, e ka transportuar bakën 3500 kg, falas deri në fshat. Allah është për lefë, të të dërzajon. Suat Mehmeti, Mëndi është aji cili ka instalu në zemjën pompën termike këtu, nësë është edhe katonarë jonë, për paraloqin viteve, bëbajti ka lëmë të tofë. Allah është problemë. Burhan Abazi. Burhan Abazi është inxinjer, edhe është inxinjer, që ka bëst të tike dhe gjamis, ka kontribu shumë, edhe në kohë pandemi nuk e në rebu, ka qenë gjithë më prezent. Allah është problemë. Prej fshatit kompanizma. Pronari Global Immobilie. Global Immobilie në janë aktivist që mirën e këtë drejtimi në Zvife, në Sangalen, në kontribu në shumë të madhe të parash, Allah është për lefë. Do t'ja dërzoj, do t'ja ope Hoxha në asë të ndjarinja. Personali në mështë. Pashdojmë me zotni Ali Sami Ali. Ali Sami Ali është arkitekt e gjamis, vërbëntare marë në Zvicër dhe këtu. Alisamia më shto, urno are në njërë. Zotëmi Habil Recepi. Habil Recepi mund të quaj dirisht e mund quaj disa herë, për të të quaj do të theme dhe sërë është guvernatori kryesori gjamis. Financat i ka hez dhe i ka menëshu në format në të përgjallë, është problem. Zotëmi Osman Selmani. Osman Selmani është në dërë iniciatorët kryesore që dhe ka fillu këtë iniciativë dhe është donator i madhë i gjamis, a dhe është të bleftë. Zotëmi Isa Asani. Isa Asani në kamë edhe kolegë fakulteti, e kam pasë të cipërë kamerit në Libanes, pra ndaj e këtë gjithë në dërshku shëtëtarët, si të veçanë pa ka shumë, gjithë këmë kërë kam bëtë të qka, edhe është profesor i gjuhës se frëngjishte, gjithë këmë kërë kam bëtë të qka, me në konsultu së pare me Isën, që të mërë Vincent që atë të shrekë, pas tima për e ofendë e Isën. Zotëni Fejgjeri Halili. Inxinjeri Fejgjeri Halili është aji i cili e ka shëru gjithë protokollet e mblejdeve, është proces verbalist, po ndërkohë edhe vizatimin e këti mirabit që është pas nesh, e ka vizatu që që gjatë një. Allah është problem. Zotëni Habib Qazimi. Habib Qazimi është gjithashtu vëzhgues i gjithë punimit në gjami, ku atë eshtë ka qenë me damën në dorë, mështë asikre në dorë, për shdo që shimë, që ka qenë ati. Allah është problem. Kursirë si me njohë këtu në fshatin tonë, atë e lartë bënë këtë punim,
dhe gjithë të zonat që është përdoj për zhamin e këllëm fare, sa dhe është për letë. Ka se ka dikush nga Eva, të të dërzojnë. Shoza kompani? Shoza kompani është në qithë është nëma i që bënë betonin, betonin e minarës që kemi, e kemi shpukonat dhe kemi përfërsu, a i e ka dhanë betonin fares, dhe është në lefë. Në ratë vjen kompakt projekt? Kompakt projekt është mula, edhe është hoqë, është në zanë mula atyre që e pinë, edhe i gjitha organizimet dhe funizimet që në të gjami i ka bani është në ziri, këtu më të përme në ziri kërshyri atë apo nipi atë Zotëni Jonus Kadriu Jonus Kadriu ka bërë këtu punimet me drun që është ka qenë nevoja e ka bërë kushinën e ka bërë mirabin provizius poshtë që një fatë disa mujë në ratë i ka bërë vitrinat e zërimeve, i ka bërë edhe atje për është një masë për këmjete në dhe është të lehtë në zërë. Selam në fëndirë Recepi, imam dhe muadim i gjamiës. Selam në fëndirë Recepi, ka shërbi e këtu vite me rafë, edhe për selamin e kemi nda një mërgove, përke e fanderu në mërë gjithë prezente, në mërë të këshirë dhe në mërë gjithë shratit, që ka bërë punë këtu, një punë të dhume ka bërë më të veç ati me këteri. Ka ndalë shumë nëzëmës që ka nëmësu përën të më nëselani, ndër ato janë edhe të gjallarë të këtu. Përëndaj, edhe këherë e fanderaj për zënësit dhe i shëndi edhe i të shirë shëndetësemi. Me shëndet nuk është mi përëndaj nuk kamë në pjesë. Gjamija e Hidaje, se në kajde, në Zvitri. E Hidaje është këtu, është edhe i mojmë e Hidaje sa fësë nga sa gjurja. Duke pas parasit se Hoxha Qemal është antar dhe aktivist në Gjamin e Hidaje në Sandale, ka qenë në kretari Gjamis dhe faktikisht ka qenë se dhe bliu, ka qenë kretari në Rune, jam bilë kuadru si imam në Gjamin, e falendere shumë për këtë kontributin që ka bërë, vërdet shumë për ngese i kalabruar dhe falë përkrahjes në i kemë mundet të ezim dhe të bashkëpërën mirë atje. Një gjë shumë interesante që du të shpallosim është se sa është marë në Gjamin e Orashës, a i ka jetu edhe në Sangalim në Orashë. Dhe sa he që në të vendin kafeterin atje që e kemi u bisedojë, kemë një të heshtë. Dhe kur duja unë të angazimë i të ja fjallu të veshe, e, shko po mune e Gjaminës, atër i tjetë që i batalitë. Vedëm dhe Gjamin folke. E kështë që aj ka jetu me Gjamin dhe gëzohëm ti momenti, Allah inshallah rënëft. Dhe me kreta që me knesirë për dhe këtë gjenuhe dhe me knesirë të qëtë inshallah. Këtu kemi edhe një mënjohje për kretarë në komunitetin musliman, për hafësë në aset e një adhijën. Edhe njëherë publikisht së qërëcike dhe vetë kretari i komitetit musliman shqiptar në Zvicër, gjithësisht edhe imami, imami Gjamis e Hidaje, me thamë gjithmonë edhe këto posë miftiu që ka qenë kraj djatë i imi, e këm pasë gjithmonë edhe me hasin për zëkshirë, Allah është për dhe. Të nëmarë gjëllat, muftinia në mësë nisbetarë e sinamë ka para parë edhe për këshirin e Gjamis nga një mirë njohje, tash ftojmë Aqin Qemani që të pranon me njohje nga kryetari. Puna që e bëjnë njërëzit, dhe më njërësojnë njërëzit, dhe më njërësojnë Allahu dhe Gjellar, po të shumë që tjetë e evidentuar dhe dokumentuar edhe në institucionin e muftinis, me lejë të rejësën e masë, në vendosën që të rëshënë këto me njohje, Në Aqin Qemani kemi edhe një mirënjohje nga Këshimi i Gjamis. Ftojmë Habil Recepin që të pranon mirënjohje nga kryetari.
Ftoj edhe njërin nga antarët e kryetarit të këshillit, zotri Osman Selmani, që ta pranon me njohjen nga kryetari. Dhe për fund kemi nga një mirënjohje për muftiun e Tetovës dhe kryetarin e pasisë islame. Jep të tot mirënjohjen nga këshilli iniciativë për datim të kësaj xhamie. Ftoj Haxhin Qemalin që të bëjë ndarje e mirënjohjen. Edhe një herë do të lezoj për muftiun e Tetovës profesor doktor Qen Nesimi për bashkëpunim dhe mbështetje në realizimin e datimit të xhamisë së re në fshatin e Tetovës. Gjithashtu tash është edhe mirënjohja e fundit për një hyrje matematike në mesin tonë, është për Rejë Suleman Hafaz Shoqir Fedi Filan, gjithashtu për bashkëpunimin dhe mbështetje në realizimin e ndërtimit të xhamisë së re në fshatin e Tetovës. Rejësi mund të thotë mos ka pasje, por pa isë në rejësi nuk e mund të bëjmë asnjëherë asen, pra ndaj është mirënjohje më e madhe. Falënderit shumë, i nderuar Rejës, zoti ju dashë shëndet, me gjithë rejësa. Falenderojmë të gjithë donatorët të cilët kanë kontribuar, e nusi mamam në fuqi i plot që të shpërblen ashtu si shtim dhe të i. Tani, para se të bëhen duaja, do të lexohen edhe disa pjesë nga Kurani Famlar, më pas do vazhdojmë me namazin e drekës. A'udhu billahi minash shaytanir rajim.
ربنا ظلمنا أنفسنا
كنا من الخاسرين. اللهم لا تجعل في تجمعنا هذا ذنبا الا غفرته، ولا دينا الا اديته، ولا مريضا الا شفيته، ولا ميتا الا غفرته، ولا عدوا الا هزمته، ولا حاجه لك فيها رضا ولنا فيها صلاح الا قضيتها يا رب العالمين. وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحه. صوتك مقبول ان شاء الله. Përhem në qohë qifre, këtu është edhe fundi i këti programi, ju falendrojmë edhe njëherë përzemërsisht që në njëri respektuar në ardhjen tuaj, Allahu Gjendeshanu ju shpërblet me mirat e tina. Tani do të falim namazin e drekës, pas faljes e namazin e drekës, jeni të ftuar të restoranti poshtë në drekë, inshallah.